Si që shë parashikora, Ania mbërriti fix në orën 8 të mëngjesit, ishte për pik në mbërritjen e saj këtu në portin e Shëngjinit, po ajo që ka, po nuk përkuptohet në këto moment është pse po vonohen procedurat që 16 emigrantët të transferohen në kampin e Gjadrit. Pak të në 4 të pare, duke qenë se të 16 undan në 4 grupe me nga 4 persona, kanë zbritur nga Ania në orën 9:20 dhe tashmë që ora shënon 18:05 minuta, 18:10 minuta, rreth 7 orë ende nuk ka nisur procedimi për t'i dërguar ato në kampin e Gjadrit. Pak të nga sa kemi mësuar nga burime në këtu nga porti i Shëngjinit, po kryen procedurat e temi përfundimtare, ajo intervistimit dhe procesimit të formularve për të 16 emigrantë. Ndërkohë që më herët është lënë koha që ato të pushojnë, të marrin veten, të kryen disa analiza shëndetësore dhe tashmë të paktën sipas burimeve. Jemi në fazën përfundimtare, por me sa duket është nga sa na thonë do të zgjas dhe disa orë të tjera duke bërë që transferimi i tyre drejt kampit të Gjadrit mund të përfundoj rreth darkës, ndoshta duke kapur dhe mesnatën. Duhet theksuar Sonila që të paktën në momentin e mbërritjes së Anies këtu në portin e Shëngjinit ka pasur le temi një angazhim maksimal të palës shqiptare, qoftë policisë së shtetit, por dhe qoftë policisë kufitare, siç e kemi raportuar dhe më herët, asnjë biznesmen i cili operon në portin e Shëngjinit nuk është lejuar që të kryej punën e tij të përditshme për shkak se autoritetet e portit dhe ato të policisë në bashkëpunim me autoritetet italiane kanë bllokuar hyrjen për çdo biznesmen apo qytetar që ka një punë private këtu në port. Pak të disa biznesmen jashtë kamerave na kanë thënë që i kanë bllokuar punën ditën e sotme. Pak të biznesmenve të peshkimit, të cilët duhet hynë në port për ditë për të kryer dhe për të nisur punën e tyre, por janë ndaluar nga policia dhe nga policia e shtetit dhe nga policia kufitare dhe nga gjithë stafi i portit të Shëngjinit. Atëherë Kledi me shkuptoj, kjo do të jetë procedura. Pra, në portin e Shëngjinit do të bëhet pritja, do të bëhen procedurat e para dhe më pas dërgohen në Gjadër, atje ku do të vijë procedura më pas 28 ditore apo nuk e di se sa ditë është vendosur për të shqyrtuar kërkesat për azil. Pra, kjo është procedura. Le të themi që sot kemi provuar një shije të asaj që pritet të ndodhë në të ardhmen. Procedurat paktën parashikojnë që emigrantët fillimisht stacionohen këtu në portin e Shëngjinit ku autoritetet italiane kanë ngritur një kamp të vogël ku ka kushtet e nevojshme për të akomoduar ato fillimisht, kryen analizat mjekësore, plotësojnë formularet paraprak dhe në momentin që vjen dhe vendimi nga gjykata e Romës për të nisur procesin e azil kërkimit për këto persona, vjen okay pikërisht nga gjykata e Romës, atëherë këto persona transferohen në kampin e Gjadrit, ku presin 28 ditë që të vendosen nga autoritetet italiane nëse do ta fitojnë apo jo statusin e azil kërkuesit. Të paktën, si pas regulores, gjykata e Romës ka fat 48 orë kohë. Nuk e dim nëse kjo vënes paktën prej 7 orësh, duke qenë se na shton disa herë që mund të lëvizim nga një moment në moment, është për shkak sepse ende nuk është marrë vendimi gjykatës atje, apo për shkak të procedurave burokratike këtu në portin e Shëngjinit për të dërguar më pas në kampin e Gjadrit. Faleminderit Kledi për raportimin, edhe për punën e ditës sot, më natyrisht nëse do të ketë zhvillim apo ndodhet edhe transferimi i tyre, do doja ta realizonim lidhjen dhe të më informoje. Faleminderit. Ndërkohë dua të kujtoj që Shqipëria